Drejt për së drejti në News 24, ne flasim për shëndetin si çdo të shtunë. Kemi folur her pas here për shëndetin e syrit, por sot do ndalemi tek ky fenomen që ju ndodh të gjithëve, pothuajse. Me kalimin e viteve u mbet aftësia e syrit për të parë plaket dhe syri si gjithë trupi. Këtë do na e thot mjekja okuliste Blirna Kambo, mirë se erdhe në studio. Faleminderit. Apo oftalmologe, si quheni ju kohët e fundit? Si të duash. Mjeku që merret me kujdesin e syrit, po, ta themi. Po, thjesht se janë termina njëri latin, njëri grek edhe. Por pa ka shumë përdoren të dy. Të dy kanë të njëjtin kuptim. E njohur si presbiopia për ju, po pa ka shumë ajo humbje aftësisë shikimit. Është një gjendje e, domethënë, e sistemit viziv, më të themi e kristalinit, e lentes së syrit që humbet vetëm për të fokusuar objektet që janë nga afër. Presbiopia dhe vetë nga greqishte do të thot sy i vjetër, që i referohet gjithmonë në moshës kronologjike, do me thënë të pacientit. Do me thënë plaket dhe syri, të themi. Ashtu si gjithë organizmi, do me thënë si gjithë organet e tira, plaket dhe syri, plaket lentja, më mirë të themë, ajo bëhet më rigide, në rini dhe në fëmiri ajo shumë elastike, lentja e syrit naturale, ose kristalini shuhet. Me kalimin e kohës, duke u bërë më të përrigide, më pak elastike, nuk arrin që pacientët dhe më thënë të fokusoj objektet që janë... Po, 20 vjeç nuk është pak si herët? 20 vjeç fillojnë ato ndryshimet e para përsa i përket, jo vetëm presbiopisë, për shumë edhe ndryshimeve të lëkurës, edhe ndryshimeve në organet e tjere, janë fillësët e para, do më thënë të... Apo bashkë me rrugat edhe... Po, edhe me flokët e bardha. Edhe me thinjat, ë? Atëre pas të 20-ave syri unë betë aftësim për të parë nga afër, është kjo kristalina që thot doktoresha? Lentja syrit, prandaj dhe nuk klasifikohet presbiopia edhe si pas organizatet botërore, edhe si pas literaturës mjekësore, nuk klasifikohet asë njërë si patologi, është një gjendje fiziologike. Më thënë, është tjeshtë... Pra nuk kemi të bëjmë një sëmundje, nuk është një sëmundje, prandaj dhe nuk mund të parandalojmë si gjendje. Më thënë, gjithmonë sëmundit parandalojmë, prevenohen. Dhe të gjitha masat meren për këtë gjë. Kjo është një gjëndje që nuk parandalohet. Nuk mund të parandalohet. Parandalohet dhe plakin organizmit. Po thuaj se ju ndodh të gjithve? Po, po thuaj se ju ndodh të gjithve. Ka ndryshim të pacientet që kam pasur në rini për shumbull, ose që kanë qënë gjithkohon miop, që kam pasur një refraksion minus, ata e ndjen më pak, sepse gjithmonë aftësia presbiopie ka të bëjmë me aftësim për të fokusuar më te për objektet afer dhe në largesat e ndërmjetme. Ja ta shohim pak? Slajdin tjetër, atër nëse zgjasim kraun, kur duhet të ledzojmë, është koha për të shkuar tek mjeku? Është pikërisht ajo distanca 60 deri në 1 metr, 60 cm deri në 1 metr, që fillon dhe shikimi bëhet turbull për afer, fillon një... Disa pacientë shfaqen edhe simptomat të tjera si dhimbje në periferit të syve, përreth syve ose dhimbje koke. Shoqërohet, do më thënë simptomat më tipike. Do më thënë dhe humbet aftësia për të lexuar për kohë të gjatë, qoftë në kompjuter, qoftë në telefon, librat. Ju kujtoj të gjithve dhe faqen tonë të Facebookut, pse jo problemet e syrit janë të shumta, pa marrë përsi për që të bëjmë atë vizitën këtu thjesht për të dhënë një këshill, dhe vinë tek mjeku të themi në këtë periudhë, apo e gjeni atë diferencën e numrit shumë të madhë? Si regull, do më thënë, pacientët janë të dërgjësuar dhe bëjnë check-upet të pak të në gjdo vit, do më thënë për më të... Ata që kanë syze më shumë, se... Ata që kanë syze më tepër, po dhe për presbiopin janë të informuar. Do më thënë, unë vere të pacientët mi që janë gjatë të informuar përse i përket presbiopis, se qëfarë... Se qëfar së mundit, dhe më thënë, qëfar gjëndje është, më falë, jo së mundit, se qëfar gjëndje është, janë tim, të mirë informuar. Nuk mund të them që kapet në një stat të avancuar, sepse ajo është thjesht gjëndje fiziologike e organizmi, dhe më thënë, dikush e kap në moshën 20 vjeçare dhe vendos një numër të saktuar syzesh, dikush e kap në 25 vjeç dhe një numër akoma më të madhë, në 50 vjet, adidimi, do më thënë, gjithmonë numri vindu ke uritu. Do më thënë, fillimi është 20-a, po varet pastaj është shumë individuale nga... është individuale refraksione, nga se cili. Dhe si vendoset diagnoza, mjafton një vizit e thjesht? Mjafton një vizit e thjesht, do më thënë, një egzaminimi thjesht okulistik, që ka të bëjmë të epër egzaminimin e refraksionit, do më thënë, përthyërjen e syrit, përthyërjen në dioptritë të syrit.
dhe matjen objektive dhe subjektive të vizusit të pacientit. Dhe përderisa diagnoza që nga e thjesht edhe u vendos ka për një herë të themi edhe numri i syzeve, më pas pastaj? Më pas jepen indikacionet e caktuara, sepse normalisht pas diagnozës ndodhe diferencia, ajo që ne e quajmë diagnoz diferenciale, presbiopia ka simptomat të njëta dhe me sëmundjet të tjera që duhen të përjashtohen, dhe në qëse fillojnë, dhe më thënë, fillesat e parat në një sëmundje tjetër, atëre shkon në një egzaminim akoma më të detajuar të syrit. Pas i pacienti diagnostikohet me gjendjen e presbiopisë, atëherë rekomandohet edhe trajtimin varësi të numrit, në varësi të sëmundjeve të tjera shtesë që pacienti mund të ketë. E ndajmë një mesazh, në fakt po vëre që vinë mesazhet bashkë në mënyrë që të mos i lëm të kalojmë pa kaluar. 44 vjeç, që 15 vjeç ka mbajtur syze për larg, që i mbaja edhe gjatë kohës kur lexoja, ka kohë që më duhet të heq syzet kur lexoja apo kur hash, më këshilloni. Besoj që me këtë mesazh që ka dërguar pacientja në fjalë, ka qenë miope në rini dhe prandaj tani e ndjen veten më mirë pa këto syze dhe do të sugjeroj atij hiqte syzet kur lexon. Normalisht të bëj vizitën. Duhet bërë dhe një vizitë për të parë për nga afër tashmë. Po. Por ajo ka mbajtur syze gjithkohon nga për larg. Do të thonë ka qenë një paciente me refraksion minus, miope. Po. Ka qenë shkurt pamse. Ndërkohë që me kalimin e kohë tani është 44 vjeç dhe miopia i ka këtë benefit në thonjza që për afër, ndërkohë që emetropia dhe hipermetropia, do të thonë me kalimin e kohës plusi sa vjen dhe shtohet, do të thonë gjendja normale bëhet më keq dhe ajo që ka qenë hipermetrope ose larg pamse bëhet akoma më keq. Miopia ka benefitin që për afër mund të heqë ato syzet dhe ti mbaj vetëm për distancat e largëta. Ti mbaj vetëm për larg, në varësi dhe të dioptrisë, në varësi dhe të stadit të miopisë. Këto nuk mund të vendosi vetë, duhet patjetër një vizitë të thjeshtë. Atëre një kontroll tek mjeku mbase për të balancuar apo për të parë që duhet të heqi dhe që duhet të mbaj kur kalon. Kam kaluar paralizë faciale dhe pas shërimit kam probleme me shikimin, a ndikon apo jo mosha 40 vjeç? Normalisht që ndikon mosha 40 vjeç, sepse presbiopia ka të bëjë vetëm me kristalinin. Kristalini është ajo që ndikon më tepër lentja e syrit, por janë edhe lidhset që mbajnë kristalinin, janë edhe muskulit ciliar që merr pjesë në akomodimin dhe dezakomodimin e syrit. Akomodim dhe dezakomodim thjesht për publikun është lodhje e syrit kur ne fiksojmë objektet nga afër dhe shlodhje kur shikojmë nga larg, dezakomodim. Kështu që nuk e kuptova edhe një herë, domethënë shlodhje është? Akomodimi ka të bëj me aftësin që ka syri për të fokusuar objektet e afërta. Dezakomodimi, ku ne shikojmë larg. Larg, e kuptova. Kështu që në një farë mënyre janë lodhje dhe shlodhje e syrit. Ç'mund t'i themi personit se ka kaluar dhe paralizë faciale? Këtu duhet të bëhet edhe një ekzaminim neurologjik, për mendimin tim, sepse paraliza faciale gjithmonë kanë të bëjë me enervimin përreth syrit dhe me muskujt facial dhe me, do të thonë, në diagnozë dhe diagnostikimi përsa i përket diagnostikimit nervor, por vizitën përsa i përket presbiopis është e sigur që duhet të bëj sepse ka moshën e caktuar për të vendosur atëre gjithsesi për pa shkaktuar panik ose thot që jam shëruar nga paraliza, gjithsesi një kontrol rutinë, do më thënë që këtë dhe të miku neurolog, do më thënë për paralizën faciale, normalisht duhet të drejtojt të miku neurolog. Neurolog. Po, po. Atyre, 63 vjeç vuaj nga glaukoma, kurohe me beto pik, a korrigjohet me operacion kjo smundje? Glaukoma është tensioni i syrit. Tensioni i syrit, po plus vdekje e nervit, sepse vetëm tensioni i syrit nuk quhet glaukom, domethënë quhet thjesht oftalmohipertension. Besoj që zonja, domethënë pacienti akurohet me betoptik, duhet të mas tensionin e pasere dhe të shikojë edhe gjendjen e nervit, sa të dëmtuar e ka, sepse dhe indikacionet për operacion e glaukomës ka indikacionet të mirë të përcaktuara, se kur duhet bërë, sa është kompensimi me medikamente, në që se kompensimi nuk është me medikamente sa duhet, sa është vdekja e nervit gjatë kësa periude që ajo ndiqet. Nëse kemi një, të themi një kufi 30%, 20%, sa? Do me thënë nuk ka kufi 30% apo 20%, sepse varet në dhe nivelli bazë i tensionit të syrit, i okular. Sepse normalisht të gjitha këto mjekimet, pikat në syrë që quhet
mjekimi konservativ, këto kanë një përqindje të caktuar, sa duhet ta ulin tensionin dhe sa duhet të ruhet nervi. Glaukoma është një sëmundje që për fat të keq nuk është e shërueshme, është e stabilizuar, që mund ta stabilizojmë. Domethënë, mjekët oftalmologë e stabilizojnë, por nuk e shërojnë. Domethënë, dhe operacioni në rastet që bëhet për të korrigjuar diçka? Operacioni bëhet për të stabilizuar tensionin e syrit e para, domethënë, sepse duke stabilizuar tensionin e syrit, nga presioni i tepër dëmtohet nervi. Duke stabilizuar tensionin e syrit, nervi nuk stopohet në atë fazë që kapet smundja. Pra që ta sqarojmë pak edhe zotrin, janë të caktuara rastet, pra duhen parë edhe nervi sa është dëmtuar, thotë doktoresha, dhe duhet parë dhe tensioni në rastet të caktuara bëhet edhe operacion. Këthemi tek presbiopia ku ishim, diagnoza ishte e kolajt për të vendosur, problemi vjen më pas tek menaxhimi, mbase personat edhe vinë vetëm një herë, marrin një palësyze dhe me ato e kalojnë si të thuash, por ka dhe pacientë që duan më shumë, domethënë sepse duan më shumë, në kuptimin që duan një cilësi më të mirë shikimi se sa cilësia që është me syze. Thjesht e syzeve. Domethënë trajtimi i presbiopisë Kthehemi pak te fotot, se dokumentojmë fotot tani. Tretimi presbiopis, linja e parë është si gjithmonë linja jo invazive, që janë korrigjimi optik, syzet e para. E dyta janë lentet e kontaktit, të cilat mund të vendosen. Këtu ku jemi janë lentet e kontaktit. Ka pacientë cilë preferojnë shumë jo syzet, po lentet e kontaktit, dhe në qofë se s'ka kundër indikacione, pas ekzaminimeve të shumta që bëhen përsa i përket kësaj gjëje, nëse s'ka kundërindikacione, shumë mirë mund të vendosin lentet e kontaktit që janë me disa fokuse. Si rregull, në periudhën e presbiopis nuk preferohen lentet monofokus, domethënë ose për larg ose për afër, për rastin në fjalë për afër, por ato që janë me fokus për larg, për distancën afër dhe për distancën e ndërmjetme. Domethënë lente trifokale ose progresive. Dhe këto janë nga ato pastaj që vjen në mëngjes dhe kanë një orë të caktuar? Po, vjen në mëngjes, mund t'i mbash disa orë ose mund t'i mbash deri në mbrëmje dhe pastaj duhet ti lëvizësh përsëri nga syri që mos shkaktojnë domethënë simptomat e trupit të huaj. Domethënë edhe për presbiopin Edhe presbiopin ekzistojnë lente kontakti, domos trifokalet janë shumë të përdoren shpesh. A janë komode? Janë komode, normalisht, sidomos ditore, ato që përdoren që janë one day, domethënë që vendosin gjithë se e heq lente në mbrëmje, sepse dhe sasia e ujit që qëndron tek xhami i syrit është shumë mirë lubrifikuar, domethënë korneja dhe nuk të shkaktojnë domethënë dëmtime. Vazhdojnë të na shkruajnë teleshikuesit dhe do kthehemi mbasi të mbarojmë të gjitha metodat e trajtimit të presbiopisë, do kthehemi tek ju. Tani kalojmë te metoda kirurgjikale. Domethënë këto dy të parat janë metoda jo invazive, syze dhe lentet e kontaktit. Metodë tjetër jo invazive nuk ka. Dua t'i theksoj domethënë sepse shpeshherë pacientët vinë dhe kërkojnë ushtrime, domethënë në kuptimin edhe pyesin për këtë gjë. Ushtrime për presbiopi nuk ekzistojnë. Ka ushtrime? Po. Domethënë të cilat shërojnë presbiopin, dua të them. Nuk ka ushtrime që shërojnë presbiopin. Nuk shërojnë plakja në fund të fundit. Po normalisht, po. Jemi këtu? Këtu jemi tek trajtimi kirurgjikal. Këtu është paraqitur, domethënë një lente multifokale, është kirurgjia lazerike me një fjalë, që bën të mundur, po, me lazer bën të mundur heqjen e kristalinit që tashmë është rigid. Duhet të theksoj që mund të jetë me katarakt ose pa katarakt nuk luan rol, se kristalini, të më thënë, katarakta është gjithmonë patologji e kristalinit, katarakta, se perdja ka disa pacientë, perdja është simptom subjektive. Pacientët e ndjen si perdje, po perdja, diagnozë klinike, quhet katarakt. Do me thënë katarakta dhe perdja nuk janë e njëjtë gjë. Katarakta dhe perdja nuk janë e njëjtë, pavarësisht se perdja është simptom subjektive. Perdja mund tjetë dhe mishi huaj që ne e quajmë, në thonjë zap, të regioni, perdja mund tjetë dhe veshja e shikimit nga glaukoma, perdja, do me thënë pacienti e referon si perdja. Por që diagnozë klinike quhet katarakt. Në përmjet lazerit, dhe më thënë, hiqet kristalini, që është tashmë rigid, dhe vendoset një lente multifokale. Rathat të regojnë që pacienti është i predispozuar që të shikojë në largësi të mirë barës peshuara, dhe më thënë, si larkë edhe afrë. Ato rathat të regojnë adidimin dhe për afrë, dhe më thënë shtimin që pacienti ka për afrë, plusin. Si tu ashtë syze apo lente e vendosur brënda syrit. Êshtë paka shumë e njëta metodë që përdoret e lazerit kur do të korrigjosh shikimin? Jo, nuk është e njëta, kjo është e njëta metodë që përdoret për kataraktën, vetëm se te katarakta, si regull, pisa me madhe e pacientve korrigjojnë shikimin për larkë.
monofokus. Ndërkohë që kjo është një lente multifokus. Me fjalë korrigjon dhe për larg dhe për afër dhe për distancat e ndërmjetme që është distanca kompjuterike. Ecim më tej? Kemi po këtu, ku jemi? Kjo quhet një metodë që ka pak që është miratuar nga FDA-ja, domethënë amerikane, quhet corneal inlay ose kamera inlay. Është vendosur, domethënë struktura në formë diafragme, vendoset në indin korneal, në stromën e kornes të xhamit të syrit, po e shpjegoj dhe kush nga ato pjesë vendoset? Pjesa e sipërme, pjesa e sipërme, po, vendoset në brendësitë të indit të kornes, të stromës. Kryhet me lazer, edhe kjo, krijohet një flep, vendoset unaza, domethënë ose diafragma, mirë të them, dhe një lloj si operacioni me fjalë për heqjen e numrit të dioptrisë. Besoj se janë ndërhyrje luksi këto, apo jo? Kjo është ndërhyrje luksi. Kjo është ndërhyrje luksi, sepse dhe nuk do ta quaja shumë ndërhyrje luksi, por ka dhe një benefit të mirë, sepse pacienti në momentin që mund të ketë shqetësime, sepse të gjitha kirurgjitë kanë atë pjesën me fjalë që mund të kenë efekte jo anësore, por shqetësime për pacientin, diskomfort, atëherë nëpërmjet përsëri është një metodë e cila të lejon heqjen e saj, nëse po, pa komplikacione. Pas ka dhe komoditetin që ti rikthehesh. Sepse efekti kryesor i saj, domethënë si efekt anësor mund ta quaj ato efektin hialos që në përgjithësi ndjejnë pacientët që ngasin makinën në mbrëmje. Sidomos dritat e farave, të fenerave, do më thënë të bezdisin. Do më thënë ato që kanë bezdit dritat e forta në natën. Dhe këtu jemi paka shumë të njëta? Këtu jemi tek metoda e lazerit, do më thënë presbilasik quhet kjo, që do thot lazer për presbiopin. Rimodelim i kornes, i xhamit të syrit. Me parimin e kataraktës? Me parimin e, jo të kataraktës, me parimin e lasik. Do më thënë eksim e lazer që vepron tek xhami syrit, tek korneja. Dhe ndërhyri që zgjasin pak? Që zgjasin pak minuta, 10 deri në 15 minuta. Dhe mund të bëhen në rutinë. Dhe metoda e katërt? Është e njëjta gjë, do të thënë kjo është... Nga një pamje tjetër? Kjo është po, është ish pamje tjetër, është si duket syri pasi është vendosur diafragma, pasi është metoda kamera inlay, me një fjalë, pasi është vendosur diafragma në brendësit indis të kornes. Ndajmë mesajet bashk? Këthemi të mesajet ku ishim, sepse shohë që kemi shumë mesajet të tjera. 62 vjeç për sëri ka bërë një injekcion në sy gjilpër tek të dy sytë dhe ka dhe dy herë të tjera për t'i bërë imin më rak nëse do t'i kalëm me sukses. Nuk e kam iden për çfarë injekcion në shpëtjan? Me ka i sa lexoj, besoj që bëhet fjalë për patologjitë retinës, mund t'jetë në një retinopati diabetike, mund t'jetë në një degenerim makular i moshës, do me thënë probleme që lidhen me diabetin. Po, që mund t'jetë lidhura me diabetin ose me degenerimin e retinës. Injekcionet konsistojnë në futjem në brendësit të vitrozës, të një preparati që quhet anti-VGF, me një fjalë që më ndalon faktorin e rritjes së enëve të gjakut patologjike. Besoj që për këtë bëhet fjalë. Tani dhe injekcionet që pacienti ka bërë, këto duhet të kontrollohen se çfarë efekti kanë dhënë. Dhe nëse efekti nuk është i mjaftueshëm, duhet të vazhdoj. Duhet të vazhdoj. Nëse është i mjaftueshëm, atëherë ka atë periudhën në bazë të protokolleve të caktuara që çdo klinik ka. Gjithsesi kam idenë që pyesin për injekcionet, a janë të njihen si metode suksesshme? Injekcionet njihen si metode suksesshme dhe janë të miratuara, po. Tani nuk e di se çfarë preparati ka injektuar pacienti në fjalë, por që injekcionet me faktorët anti-rritje të enëve të gjakut për këto patologji që unë përmendura janë të pranuara si në Europë, si në Amerikë. 52 vjeç, një ditë më ishte mbuluar i gjithë syri, ishte bërë kuqe, ishte mbështetur me gjak, më ka zgjatur disa ditë derisa u hoq dhe më dhëm baji syri, çfarë mund të bëj? Mund të jetë një hemoragji në subkonjunktivale, në cipën e jashtme të syrit, me kaq sa shkruan, sepse përderisa u pastrua, domethënë në përgjithësi hemoragjitë e brendshme nuk pastrohen kaq shpejt. Do t'i sugjeroja të bënte një kontroll rutinë gjithsesi për të parë dhe enë të gjakut, për të parë dhe tensionin e syrit, për të parë në përgjithësi dhe një kontroll qoftë edhe te mjeku i familjes për të parë gjendjen e saj, sepse që të ndonjë hemoragji në sy duhet të ketë një faktor, pa traumë, duhet të ketë një faktor që mund të jetë tensioni i gjakut, mund të jetë diabeti, mund të jenë disbalance e faktorëve të gjakut në përgjithësi. Gjithsesi, një kontroll është mirë që ta bëj zonja, sepse në një nga emisionet e kaluara ne kemi pasur reumatologën dhe një nga shenjat
tregonte, shpjegonte reumatologja që lidheshin edhe me... Lidhe me sy, sepse normalisht ka sëmundja autoimune, antikorpet si, ashtu si luftojmë shumë të... Problemet të tila reflektohen dhe në sy, gjithse si një merak të parë me një okulist dhe ai ju sugjeron. Po. Për më te, 20 vjeç me miopi minus 1 minus pik 25, ka 6 muaj që shikime ndjej të pa pastër më shfaqet një njoll e përhim në shikim që më pengon të shoqartë, dhe ndonjëherë në errësirë ndjej sikur në sy bëhet një lloj shkëndije si blic, çfarë do të thotë? Do t'i sugjeroja që të shumë drejtohej. Shumë herë, 20 vjeç, po, 20 vjeç për pacientë vuan nga miopia, me një fjalësh miope dhe miopia pavarësisht se është një numër që i vogël, stadi parë, mund të ketë, mund të shoqërohet edhe me distrofi të retinës. Kështu që më së miri të bëj një kontroll të detajuar të retinës. Të retinës. Po. Të retinës. Po. Pra mirë është, mund të jetë thjesht një lodhje momentit, një stres e syrit, gjithsesi një kontroll të retinës sepse je shumë e re. Eci më tutje Eci më tutje me mesazhet. 47 vjeçe, para 2 vitesh pati tensionin e lartë dhe i iku disi shikimi e tani kur mbas yze i rëndohen syt. Unë e di që tensioni duhet të kurohet. Duhet të kontrollohet her pas here, sepse ndoshta pacienti janë në fjalë mjekon, hedh pikat, përdor mjekimin konservativ, por varet se sa e kompenson këtë tension. Dhe rëndesa që ka në sy mund të jetë shkak ose i tensionit të syrit, mund të jetë shkak ose i disbalancës që ajo mund të ketë me syze që përdor për korrigjimin larg ose afër. Dhe për këtë arsye përsëri do të sugjeroja domethënë që të ndiqni sëmundje bazë që në rastin e fjalë besoj që është glaukoma, tensioni syrit, në fjalë të kontrolloj tensionin dhe pastaj të bëj dhe matinë e refraksionit për të parë si janë pjesë optike të syrit. Domethënë kontroll për tensionin e syrit dhe matje të refraksionit, po, për të parë, po, po, matje të refraksionit për të parë si ka balancën për fokusimin e objekteve nga afër. Domethënë për të parë si duhet nga afër. Okej. Okay. Ecim. Shohim tjetër. 67 vjeç ka operuar syrin dhe ky sy i mbyllet vazhdimisht. Si mund të ndodhë? Mendoj që mund të jetë si rregull është nuk do të thoja që është komplikacion pas operacionit. Ka operuar syrin tani varet se për çfarë ka operuar syrin, sepse operacionet në sy domethënë janë të shumta. Por fakti që i mbyllet vazhdimisht mund të ketë një ptozë ose rënje të kapakut. Mirë është përsëri me një fjalë që të kontrollohet. Rikorrigjohet? Ptozat senile mund të korrigjohen, varet se kush është shkaku, se si rregull ka disa faktorë, faktori miogen, faktori neurogen, duhet që të kontrollohet. Është operuar sepse ai e njeh edhe më mirë, ëh? Aty ku është operuar një 25 vjeç në janar kam bër crosslink për kornen e syrit, er pas here kam dhimbje dhe çfarë faktorësh lidhesh? Nuk e kuptoj crosslink, ç'do të thotë? Crosslinkun e kemi trajtuar një herë, domethënë është tretimi që përdoret për keratokonusin. Vajza ka pasur keratokonus. Tani jam në brëndësi. Vajza ka pasur keratokonus. Ka bërë crosslinkun, po crosslinku është një metodë mirë njohure e miratuar që ndalon stopon keratokonusin në mbi 80% të rasteve, nëse bëhet si duhet. Dhe besoj që duhet të bëj kontrollet e vazhdueshme sepse po them nuk është metodë 100%. Në fjalë, ka pacientë të cilët edhe pas crosslinkut mundet që keratokonusi të progresojë përsëri. Dhe duhet parë, në qofë se ka apo jo ndonjë shenjë në korne, ndonjë skarë që quhet, dëmtim të shtresave të jashme të epitelit, që ajo e ndjen her pas here, ndoshta si dhimbje ose si strukturë. Po mund ta ketë këtë për disa kohë dhe pas operacionit dhe t'i kalon apo? Mund t'i kaloj, po, mund t'i kaloj, sepse mund t'i jetë lidhur edhe me sindromin e syrit të thasë, çdo operacion që kryhet në korne mund të shoqërohet në kohën e hershme të pas operacionit me sindromin e syrit të thasë. Prandaj duhet të kujdesim ato pikat si fillim pa ti ndjekin rregullat që jep mjeku përkatës. Pa u shqetësuar se nuk ka shkuar mirë operacioni, nuk është e thonë në fillim bashkë akoma, kështu që na ngelet të presim. Një grup këshillash për të gjithë ata që vuajnë nga presbiopia, thjesht mësohen me një palë syze dhe kaq. Jo. Syzja është thjesht një korrigjim që i bëhet presbiopisë ose një tretim i presbiopisë në mënyrë jo invazive, sepse metodat invazive ne i përdorim, ne i përmendëm. Po mbase ruajnë edhe për raste të rënda, ëh? Për raste kur ka, metodat për raste kur
ka indikacione të caktuara, ka indikacione po, ka indikacione të caktuara për të kryer kirurgjinë, ashtu si ka indikacione ka edhe kundër indikacione ndaj kirurgjisë. Ajo që të sugjeroj e para është që gjithmonë të kryen ato vizitat rutine, domethënë minimalisht një në vit dhe sipas grup moshave, domethënë nga 40 deri në 45 vjeç edhe një në 2 vjet, nuk është problem nëse pacienti nuk ka patologji të tjera, por ka vetëm gjendjen e presbiopis. Mirë, kemi edhe dy mesazhe të fundit edhe mbyllim pjesën e parë. 70 vjeç ka një problem me synt në fillim para 4 vitesh, i ka nisur një jezez dhe shoqëron dhe shikimi, tani ka nisur një cip drejt bebes së syrit, çfarë duhet të bëj? 70 vjeç mos harroj. 70 vjeç, domethënë besoj që ka të bëj me pterigionin, kjo është cipa që shkon në drejtim të bebës së syrit, ajo që pjesa më e madhe quhen perde. Pterigioni është rritje e konjunktivës në brendësi të kornes të xhamit të syrit. Normalisht duhet parë, përderisa ka kaluar dhe simptomat tjera të një sëmundje tjetër të panjohur, mirë është të kontrollohet dhe të shikohet edhe pjesa e brendshme e syrit që është retina, vitreusi dhe kristalin. Të shihet edhe pjesa e brendshme përsëri një problem, një rast me keratokonus, crossing në të dy sytë dhe më kanë thënë për të vendosur lente, a ka zgjidhje tjetër? Përveç së lenteve. Lentet, besoj që i kanë thënë për të vendosur lente kontakti. Zgjidhja tjetër, nëse crosslinku nuk e ka stopuar sëmundjen e keratokonusit, është transplanti korneal. Por si që është definitive. Është një hap që edhe ai si një operacion invaziv ka indikacione dhe kundërindikacione të veta. Por që është zgjidhje definitive për sa i përket keratokonusit progresiv. Kam djalin një vjeç, mamaja ime ka bërë ndryrje me lazer, por përsëri ka shikim të mjegull të herë pasere, shpesh thotë se sheh si fshek zjarre. Jo çoritur numri, por syzet ka vetëm 6 muaj që i kemi ndruar. Më tepër më shqetëson ajo pjesa e fishek zjarreve, duhet kontrollohet mirë retina e syrit. Retina, po. Një kontroll të retinës, ose nuk është thjesht kjo vizita që bëjmë për numrin e syzeve, diagnoza, jemi më tej duhet parë retina. Kemi dhe një të fundit, një vjeç, syri 0.75, çfarë të bëjë? I dallohet ndonjëherë që ikën syri? Nuk e matjet ka të bëjë me strabizmin, domethënë që ikën syri, domethënë por që nuk ka. Ai që i shkon shikimi, po, nuk ka ditur sa shpreh. Nëse matjet janë bërë si në rregull, plus 0.75 nuk është numër i madh dhe përkundrazi është një gjendje që mund ta klasifikoj afër e metropis për këtë fëmijë, domethënë është metrop, është normal. Por fakti që i ikën mund të jetë thjesht një heterofori. Heterofori është disbalancë e muskujve, e cila nëse nuk ka probleme që duhet kontrolluar po përsëri dhe retina brendësit të syrit, sepse dhe nga problemet e retinës në fëmijëri, syri mund të ikë. Po, mund të kryej lëvizje. Gjithsesi, duhet të kryhet, do t'i sugjeroja që të kryente një vizitë me ciklopleqje me medikament që zgjeron bebën e syrit të bëj refraksionin. Edhe kaqherët? Edhe kaqherët. Nëse pacienti ka shqetësime, normalisht ajo nuk është kundër indikacion, nuk ka problem. Një vjeç atëre dhe një kontroll tjetër, thot doktoresha, për ta mbajtur situatën. Syri djat nuk shef fare, 86 vjeç. Në të majtim pak. Pak. Me të majtim pak. Sigurisht që ka shumë pak pacienti ka shumë pak informacion për të vendosur një diagnozë ose të parafort, mund të jetë një perde, mund të jetë një glaukom, mund të jetë një sëmundje retinale, duhet të vizitohet. Duhet të kryej një vizitë normalisht. Një vizitë për të diagnostikuar me gjithë moshën që ka. Falenderoj që ishe këtu. Të lutem, faleminderit. Ju falenderoj të gjithë që na shkruajtën. Publicitet, që jemi në pjesën e dytë.